Gatizet e një përmbarues të cilët në vitin 2006 filluan aplikimin e sistemi të rritë të përmbarimit, për momentin në Republikën e Macedonis janë emruar gjithse 99 përmbarues. Ministria e Drejtsis potencoj bëgjeti në vazhdimësi i kryen kompetencat e saj nga sfera e përmbarimit, ndërmer masa për profesionalizimi dhe avancimin e tyre. E ndjek gjendjen me plocimin e numrit për vendet e pa plocuara të përmbaruesve në pajtimi e reguloren për numrin dhe shpërndarin e selive zyrtare të përmbaruesve. Ligi për përmbarim është e ligjë reformuës të abegjeti, me të cilin nga viti 2006 undryshua të rësish sistemi përmbarimit të dokumenteve egzistuese, nërsa analizat nga zbatimi i deritanishëm me i ligjit për përmbarim, të regon që është realizuar qëlimi i këti ligji, e kjo është që të kryot sistem efikasi përmbarimit dhe realizimit të drejtave të personave të besueshëm në afat të arsueshëm.